feste vërtet plot ngjyra, dramatizime, këngë dhe vjershë për fëmijë. Ishte konceptuar festa abetare së klasës së para të shkollës kushtrimi Liris në Durrës. Në fillim nuk ishte lehtë të hiqin dongala tona, por mësuan të shohin, të lexojmë, të shohin kurishën tona. 26 nxënësit e mësuese Vilma Drasës u ngjitën në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu për t'i dhënë lamtumirën abetares, librit të tyre më të dashur që u mësoi ABC-n. Mes shumë emocionesh, shumë prej tyre rrëfejnë se si ka qenë ky vit i parë i shkollës për ta. Unë kam përgatitur një vjersh. Po tani që e mësove abetare, ke frikë për lëndët e tjera që do fillojnë? Nuk kam frikë fare. Ku ke pasur vështirësi më shumë tek leximi, tek mbledhje zbritjet? Po me abetaren e ke mësuar mirë tani? Shumë mirë. Unë sot kam përgatitur një vjersh. Po abetarja ka qenë vështirë? Ke mësuar? Të dashur shumë të mësosh? Po. Po tani që mbaroi abetarja, ke ndo pak nostalgji ndoshta? Po. Çfarë do interpretosh ti sot? Vjersh. Për rreth 2 muaj, voglushët u angazhuan maksimalisht për të dhënë më të mirën e tyre, ndërkohë që shfaqja lidhej ngushtë me detin, me cilin kanë të gjithë lidhje të veçantë. Tema është e detit, pavarësisht se festa është abetares, po kemi një leitmotiv, detin, meqense jemi në qytetin e Durrësit. Kemi përgatitur dramatizime, vjersha, këngë, valsi që është i mrekullueshëm, që ka edhe ai si tematik detin, se kemi marrë një këngë të Ylli Ramzotit, kompozitorit të qytetit të Durrësit. Në përfundim të abetares, librit që mësoi shkrimin dhe leximin e gjuhës shqipe, për këta voglush hapet një horizont i ri dije në vitet që do të pasojnë shkollimin e tyre.